Ende çuditë njerëzit që kalon rrugës së rihapur të qarkullës së Shkupit, se si është e mundur që asfalti të deformohet në këtë formë nga një stuhi shiu. Pas vërshimeve të gjashkushit, rruga qarkore e Shkupit ishte shënjestër e shumë kritikëve rreth cilësisë së saj, sidomos duke marrë parasysh vlerën e madhe që ka kushtuar. 130 milion dollar janë shpenzuar për unazën e Shkupit, dhe ajo është e gjatë 26.7 kilometra. Profesori arkitekturës Miroslav Gërçev thotë se vërshimi kësaj rruge është pasojë e kanalizimit jo adekuat. Obikollnicët qarkorja e pren rrjedhën natyrore të ujit, që do thotë se nga ana e përmet duhet ketë sistem të madh të kanaleve dhe kanaletëve dhe pastaj në mënyrë periodike duhet ketë kanalizim që do barte ujin në rrugë. Tash në çfarë mase janë të realizuar ato kanale dhe sisteme dhe sa përqind të kanalit është në gjendje të keqe. Drejtori i rrugëve të Maqedonisë, Gajur Kadriu, nuk hinë në detaje se çfarë shkaktoi dëmin aq të madh në qarkore, sepse para pëlqen që të pret mendimin e ekspertëve që do të hetojnë këtë faqesi. Paraprakisht është normale, si që thash, të bëhen analizat. Dhe më thënë, analizat hynë aty, para së gjithash, cëtë pjesë janë të dëmtume dhe çka duhet të sanohet. Mbas kësaj do të bëhen vlerësimet dhe mbas këtyre dhënave, analizave të përpikta, do të bëhen edhe projektet adekuate se si duhet sanohet edhe në çfarë pjesë duhet intervenohet. Ndërtimi i kësaj rruge unazore u bën në vitin 2009 nga Agjencia për Rrugët, por ajo ende nuk foli për kritika që janë bërë rreth cilësisë së ndërtimit të qarkores dhe gabimeve që po dalin të kenë qenë projektuar. Zëdhënësi i Agjencisë për Rrugët, Aleksandar Gjorgjev, nuk dëshirë të fletë para kamerës për këtë gjë. Unaza e Shkupit ishte bllokuar 2 ditë pas vërshimeve, ndërsa tani është e hapur për qarkullim, por ngase në të bëhet me kujdes, me që një pjesë e saj është dëmtuar rëndë.